Dy javë pas shpërtimit të pusëve të naftës në fshatin Marinës të Fierit, banorët e kësaj zone vijojnë të shfaqin probleme të rënda me helmimin. Prej ditësh qendra shëndetësore e fshatit vijon të jetë mbi populluar nga njerëz që drejtohen aty për shkak të simptomave që shfaqin. Unë kam vimje më vëtë koka, i kum lini se më bajt do drejt, më fahet goja, më merën mend. Për shkak të ambientit ndodhemi këtu të ambulancë Marinës sepse ndihemi të smurë, nga natën brava kokës dhe kemi të vjella. Gazi shumë i dëmshëm. Tu këtë e këneve natë dhe ditë ka helëm gazi. Sidomos dje një ka patur shumë fare. E shumë i rëzikshëm. Ne të tërë imi të smurdu. Jemi bërë të tërë me tension lartë. Ka rritë gjysma e fshatit me tensionin 18 e sipër. Nga anë tjetër, mjekët e qendrës shëndetësore ngurojnë të japin të dhëna për numrin e pacientëve. Por një tjetër problem shfaqet edhe në shkollën e fshatit. Prej disa ditësh vjen tre mungesa e shumë nxënësve. Shkak i mungesave janë pikërisht problemet që lidhen me intoksikimin.